Nasradini dhe gruaja e dytë. Nasradini kishte një grua shumë të mirë, e cila u semur dhe vdish. Me muaj, Hoxha rinte filli vetëm dhe kujton të grua. Kudo që gjindej, bënte fjalë për të mirat e saj. Dhe me shenca e pa dhe e pranoi që nuk gjente dot ngushëllim, vendosi të martohej përsëri. Për pak ditë e ujdisi me një grua të ve dhe u martua. Që ditën e parë të martesës, e veja nisi të mburrë të burrin e parë, duke i lavdëruar nderin e tij të lartë. Sa herë niste muhabetin me Hoxhën, fillonte. I ziu burrim i parë. Hoxha asi i vinte re këto fjalë të gruas së dytë, me shpresë se ajo do të harronte ndonjë ditë atë. Edhe ky, her pas here, kujtonte gruan e parë, por mundohej të mos i tregonte të shoqes. Pra, sa herë ajo kujtonte merhumin, ky sillte ndër mend fshehur azi merhumen. Kjo gjendje e bëri si të marrë. E ndezi nga inati dhe e tërboj, duke e larguar shumë herë për shtëpis, nga që zduron të dot palavrat e gruas për merhumin. Në natë, Hoxha u kthye i lodhur në shtëpi. Moj grua, i tha, shtrona shpejt sofrën të hamë, se jam i këputur dhe dua të fle. Gruaja shtroi sofrën dhe pasi hëngri Hoxha, ajo përgatiti shtratën. Sa ranë, Hoxha ushtrisi i vdekur dhe nisi të gërhiste. Atë qast, ajo filloi avazin e saj duke kujtuar merhumin. Ndjes past, burrim i parë nuk binte shpejt kur në shtratë pas bukës. Ishte aq i mirë. Moj grua, lërm të shet të fle, me qave kokën me merhumin tënë. Ajo heshti disa qaste dhe posa e pa Hoxhën që po ezinte gjumi, e shtyri dhe prapja nisi. E di Hoxhë, burri im i parë, nuk mundi ta mbaron të fjallën, se Hoxha i ndezur nga inati, se i prishi gjumin, i këputi një shkelm dhe e vërviti për te shtrapi. Duket se shkelmi ishte aq i madh, sa gruaja përdrodhi këmbën dhe nuk mund të ngrihej. Hoxha as i dha ndonjë rëndësi, u kthye në anën tjetër dhe e zuri gjumi. Ditën tjetër, gruaja u ankua të kjapi për sjelljet shtazore të Nasradinit. I virri, njeri urt, kërkoi shpjegime nga dhendri dhe pa humbur kohë shkon dhe e gjen. More dhendrin, që janë këto që më kallëzon bija ime? Ç'të gjeti pa tregoma? Herën e parë, dhe të tregoj unë se ç'më gjeti, e pastaj gjyko ti, o virri im. Pa thuam dhe të dëgjoj. Dëgjo pra, si që di dhe ti, unë jam një. Gruaja ime e parë, që unë e kujtoj gjithë një, bëhen dy. Gruaja tanishme, tre. Dhe ish burri i saj, bëhen gjithse katër. Po a është e mundur të flenë katër njerëz në një shtrat? Dhe e mos që jo. Ajo takoi të gjendej në anë të shtratit dhe u rëzua. Unë çfarë kam në këtë mes?